fakt prej 10 ditësh, policia po kryen hetime intensive tashmë të fokusuar në një tjetër drejtim për shkak se u vënë në lëvizje nga familjarët e tij, konkretisht Daxhaj Evis Martinaj, zoti Faik Martinaj, i cili më 11 gusht, më sakt, depozitoi një kallëzim në policinë e Kurbinit e më pas në drejtorinë vendore të policisë Lezhë, ku deklaronte se në mënyrë të tërthort kishin marrë informacion që nipi i tij ka humbur kontaktet me persona të caktuar dhe i druhet se i ka ndodhur një gjë e keqe. Nisur nga ky denoncim, por pa patur prova apo indicie të tjera, policia sigurisht që është vënë në lëvizje, ndërkohë që më herët vazhdonte të kryen të operacione her pas here, ku kishte informacione që fshihej Ervis Martinaj, përsa kohë kishte një vendim të gjykatës posaçme të kundër krimit organizuar dhe korrupsionit lidhur me operacionin Plumbi i Art, ku Ervis Martinaj u ekspozua nga Nureddin Dumani si një nga eksponentët e botës së krimit që ishte afruar ati duke i dhënë dhe ofruar deri në 500.000 euro për eliminimin fizik të Endrit Dokles, i cili rezulton pakten nga dëshmia e Nureddin Dumanit, tashmë i venduar i drejtësisë, por dhe nga informacionet e tjera dhe lidhjet të ngjarjeve që bën policia që tjetë një nga kundrështarët e Ervis Martinaj. Sigurisht që unë ja sa kohë për shkak se Ervis Martinaj nuk është një emër i zakonshëm, nuk është një emër i rastishëm për shkak të përfshirjes së tij në disa ngjarje kriminale dhe profilit dhe ngarkesave kriminale që ai mbart si individ të paktën gjatë 10 viteve të fundit pasi emri i tij është lakuar për herë të parë në vitin 2013 lidhur me një ngjarje të rëndë që ndodhi në atë kohë, por dhe përkon me kohën kur Ervis Martinaj fuqizohet në aktivitetin e lojrave të fatit në Shqipëri, duke zotruar pothuajse të gjithë aktivitetin e lotarive sportive në vend. Nga ana tjetër, duke qenë që është një ngjarje kaq sensitive, edhe unë personalisht kam pyetur, janë drejtuar shumë personave, qoftë zyrtar, qoftë burimi jo zyrtare, por edhe nga ana e policisë së shtetit, na bëhet me dije që ka versione dhe informacione kontradiktore lidhur me zhdukjen ose jo të 39 vjeçarit. Megjithatë, policia ka operuar edhe me metodat e saj speciale të timit pa dashur që të zbulojnë ndoshta më tepër se ç'duhet dhe nga e gjithë kjo po themi periudhë 10 ditore ku janë kryer hetime, ka dyshime të forta që Ervis Martinaj të jetë eliminuar fizikisht. Kjo e bazuar në faktin se përballë kujt kundështarve ai ishte ekspozuar tashmë dhe kjo e lidhur edhe me disa ngjarje të kohëve të fundit ku Ervis Martinajt i janë eliminuar fizikisht personat e ti më tafër duke nisur që nga bodyguardet apo ushtarët e ti në thojzaj deri tek djali Xhaxhajit e ti Brilliant Martinaj.